Mirëmbrëma prej me Emeriton Mjekiqit. Edhe kjo javë është fantastike si çdo javë tjetër. Po sonte e kena njani prej mbretërve freestyle-ave që njohen. Me ne me ju për të gjithë, si që thot Don Gjoni, ha? D-D! D-D! Ej, ej, ej! Era e parë kur ke dalë, ka qenë para 7 muje, po mdohet. Po, qashtë të diqka. Qysh ke kalu gjatë këtyne mujve, Don? Mirë shumë, bro. Tu punu, gati shumicën e kohës, po shumë mirë kështu. Po ka një intervista e parë, ku e ke bo bashkë me mu, është e njëjta historie dhe sot e kena bo pa organizim që shukon edhe në intervistën e parë, që na organizu hiq. A jena për me bo intervistën, hajde, vazhdojna me bo intervistën. Gjell, bro. Gjezi me rritën, tha ku je, tha që, që tu në shpeta që, tha kena me bo intervistën të me donin. Për shkak se me datin kena me ikë për Gjermani. Knaci me kon këtu buda dhe knaci me post një intervistusit të. Pandere, big bro. Ja, Don Gjoni, Don Gjoni, Don Gjoni, Don Gjoni. Pas hyrjes tonë dhe cilën e ke pas me noj fuqishëm skin, po. Cilat kanë qenë reagime, Don, edhe si e jenë djeti, në fakt. Shumica, shumica reagime, bro, kanë qenë të mira, ka posë super të shumë, ka posë edhe reagime të këshia, normal ajo djetë, po shumica për tyne do më thonë janë konë reagime të mira, ka posë komente shumë pozitive. A ka qenë e besushme për ty? Unë bashkë së të kumë pyta, a ke priti për me postë atë sukses, ka që të madhë, qysh në ditën e parë, ka shpërthy gjithë shka, është etiketu si Don Gjoni, New Pop Smoke, unë ndryshu, a ke priti diçka tilë? Kur njët, bro. Mas intervistët që e patën bo bashkë. Pe asoj note, bro, ko kejt diçka tjetër, diçka ndrysha, po kuptan, nëse tham po e kumprit suksesin, do më thonë nuk jam të e full vërtetën, kështu që se kumprit suksesin, bro. Mas momentit kur u bo publikën në YouTube, a ke pas kërkesa për me të marrë në menagjime dhe so kanë qenë kërkesat e mdhaja? Mas asoj note, po. Të zjarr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 
ndaj menaxher që nuk i ka kontaktuar, nuk i ka kontaktuar familjarët e mi, bro, po unë veç e kam zgjedh labelin edhe menaxhmentin tam. Mm-hmm. Edhe jam shumë mirë këtu ku jam. Pse vendose pas gjithë aty në kërkesat, po tregon që i kanë kontaktuar edhe familjarët e tu. Po. Kanë kontaktu, besoj edhe ty përmes Instagramit, po s'ke mujtë nështëta me i këthy mesajat se kanë qenë shumë. Po pse ki vendos me bejzin, me vazhdu menagjimin? Bro, në shumicën e sanëv që i thamë shpesh janë, unë i lidhe sanët familiarizm, dhe më thonë me bejzin edhe me dotin, me djemte studios Johnny Black ku ka qashtu, apo ku pëtën njëjtë punë familiarizm. Ta Johnny Black atë ishin të forë, në? Se i ka njoft, bruda, apo këptan besi, u njoft me dhe familjartë me, qashtu edhe dati, bro, dhe në ka orë natyrë shumë, bro, apo këptan, e kena përmbush kërkesat të njën i qetrit edhe jena shumë mirë, shto qërsh jena dhe jena të bashkëpunu shumë mirë, apo këptan, nuk po nolim kur të punu, vish të punu jena non-stop. Qka pat koka jote kur i pe gjitha ta mesajja, don, cila ka qenë mënyra jote me vepru ndaj njerëzve? Nuk kom di qësh me reagu heq, brudi, apo kuptan, po të regoj drejt. E din vlovi jam, e din e din edhe dhe shukt me vlashko që valoj, unë jam shel, po t'kallzej drejt një meni. Qësh e mbyllë t'nalin të kjo pjesë, kur ka dal emisionit, t'in qatë nat jem mbyllë edhe s'ke dasht me pa qka pëndod në emision, apo qka? Kur i kom po sanët që janë t'u bo, diçka që asë ka mujt me konceptu trun jam heq, vish e kom shukt telefonin edhe kom desht, bile me morë avash, apo ka dalë. Mësi, ikme po. Naj bugullose një ditë ma herë. Unë e molin e du shumë, bro. Edhe tani e nalë. Edhe tani, bro, ka post rast, 2-3 herë kom tentu, adin lofet vërteta, bro, valla, kom desh me fshi Instagramin ketë edhe më shduk, apo këptan. Se s'kom desh, se s'kom mujt me t'kallzu drejt me përbalu një herë qatë farë tonat hype, apo këptan që orë, po. Me kalimin e kohës vi shumë sonëm. Nëse tu kish bo pyetja para emisionit, a don me dhez në qatë mënyrë në qysh në ditën e parë? Po. A kishe pas dëshirë don, apo s'kishe pas dëshirë? Duke pas parasysh që ta shje ftyrë publike, kini mash tjetër në publik, duhet me pas ma shumë kujdes shumë e shumë detajet të tjera. Nëse folim për mënyrën qysh
pe thëmë thëjë za këmë dhezën, është mënyra ma e mire më që me moa. Gjdo ndër është gjdo artisti është to leave mark in a history, bro, apë din me lo mark in history, bro. Edhe bruda, unë e këmë posë ndër, adin me mu njuft një artist që ka dhezë me një gjonë caktune që nuk e ka bo kërkosh, apë këpëtan, në rastin që pëfullim me freestyle, apë këpëtan. Unë që se do ko shumë, apë din pikpytje që thëshën, jo nuk bëm me shku, mosë nuk mund me bo si herën e por, ngëm. Hera por u kry, ka morë fund, vishte kry, vlaqko, vishte kalzaj. Hera por ka morë fund, ato i ka dho vullu në pëvi, abdi me kalzu vetën se mujna me bo alo, apo këpten, aja ka mu mojt men për ton jetën. Për ton jetën ka mu mojt men. Ta është se të kështyrim që apo bojmë set. Për shopin, sa ka ndryshu jeta jote mbrenda këtyne 8 mujve? Bro, ka ndryshu shumë jeta e mbrenda 8 mujve, se nuk kina mo të lirë si ma herët, apo këpten. Ma bro, nuk po mujna me dollë si ma herët, po jena ton ku është mbyllën vishë të punu, po jena, apëdin është kalaj, bruda thoi një fjoll, kalajo pezo shambull, apëdin se nuk është kalaj, po pezo shambull, kalajo me dhejës, po zërë është me mojt, bruda, apo kuptan, për qatana e kena qëllimin vishë me punu, pa nollë vishë me mojt, apo kuptan, me stay strong, apo kuptan, që është një fjoll. Tash, apo e ki ima shumë problem dhe në gjën me plasu kong? Për shkak se përgjithësia është ma e madhe? Po normal, bruda, duhet me bo që ka dojnë njerëzit, apo këpëtan, gjithë ton kuën duhet me mënu mi u përshtot njerëzve që cilë të ngujnë ty, a se cilë e pej artista, apo shambull e koni fan base, apo këpëtan, njerëzit e dojnë ato për muzikin që e banë, e dojnë këto tjetërin për muzikin që e banë, e dojnë të gjuni për muzikin që e banë, apo këpëtan, po gjithë mund duhet me bo sanët për mi u pëlqy njerëzve me dalim, për mosëm, bro. Para se me kon kaq aktual, sidomos në pjesën e showbizit, në kohën e pandemis, ku edhe ti dole në shesh në pjesën e estradës, ti në top 5 artistat që ki vëmendje mas shundi. Nëse flasim për klikimet YouTube-es, ki shumë klikime, që kalojnë miliona klikime. Po ashtu nëse flasim për like-a e komente në Instagram, i ndër qatë top 5 që merë ma shumë bro, duke u bazu në numrin e followers au që i ki shumë, aktualisht, po ashtu edhe mënyrën qysh ti po punon, tash për momentin jenë top 5 që mendojon që je ma i kërkumi, si në intervista, si në top listat e të tjera. So, po është problem që ti me qit kong tash, kur ki ka shumë interes, nështë ta për para ki të publiku me kong cilat i ke thonë hajde jëm të e gjujt, po plasimi kongve tash duhet me pas detaj, fillim, mes, barim, videoklip, e shumë qka. Bruda, unë si që thash ma erët, du me cek edhe një lavë, thash unë jam falinderus shumë, apo kuptem për kejt njerës që më supportojnë edhe më dojnë, falinderim i za kanë edhe zotit malë, apo kuptem që nga ka plus qëtu ku jena që thash, bruda. Adin jena non stop të prodhu dhe kejt shumica asanim që a kena bo, apo kuptem po fulli për Kong, i kena bo me videoklipe, bro, i kena bo, apo kuptem njëren ma profesionalit mund shme mo. Në fakt, 4 Kong i kitë publikume. Pa. Një ekipa videoklip që kanë kalu 2 milion klikime, edhe 3 të tjera i kime videoklip. Po. Cilën e ke pas ma për qefi në mes këtyne projektet? Me tregu për konga e mas shumë ti që e dua dhe që këm desh me testu vetën është talës gute kriminali, bro, dhe kena bo pa videoklip. Dhe më tho, ko sekuencat vogel, apë din, ko klips që janë të prejnë të ndonë, apë din që janë hinë qatë videoklip, po kom desh me testu vetëm vlaçko me bo muzik pa videoklip. Me po vetëm. Çfarë po më nuk kuptu kjo këngë e publikuar pa videoklip don. Bruda, kjo është me testu vetën apo kupton, një artist duhet me prek cifër, që shtojnë apo din që është laf në rrug duhet me prek cifër pa videoklip. Apo kupton, nëse duhen edhe pa videoklip, pa shiti moshin tan, do më thot ti jetu ecë rrugës, abdin jetu ecë mirë, apo kupton. E mu më kanë dhosh shumë, abdin love në chat kong, kështu që vish falinderus janë vllaçka. Atë ka bo me kuptu që ty dojnë dhën për shkak zonit që e ki, jo për shkak të mënyrës tjetesës që dhën me po? Qikjo është, bro, po, qikjo është, qikjo që pëthua, apo kupton. Mu pëmdojnë për shato që jam mone, abdin, jo me dollë, apo kupton, para kamera, me thonë, ja, abdin e bona këto, se bona këto, une pe kënej, rëpturën tampio, pëlqen që akum thonë rëpturë dhe për ecë, që aja ka rëndësi. A ka ndryshu stjellja e reperave ndaj teje prej momentit që
është Doni në skenë. A kanë ndryshu sjellja? Bruda, call love, apo kupton, ai normal dihet call love, po ka dhe hate, apo kupton? Nashta hate ju që tregojnë sy më sy, apo kupton, po ka hate bruda që e mojnë një farë distancë me njëni, abdin me mu, po fulli për veti. Po shumicën pe tyne bro, kena dashni, kena respekt me njëni qëtërin, kështu që e të shill, apo kupton? Pse keni refuzu bashkëpunime ti dhe Bejzi? Nuk është që kena refuzu bashkëpunime vlaçka, apo kupton, Bejzi është menaxheri ja, ma... Diçka që nuk më përshtatet mua dhe menaxheria më thotë mos e bëse, nuk është për ty ky bashkëpunim. Nuk është që kena refuzuar çat se kanë që nuk na ka përshtat, kena thoi jo edhe pa keq kuptime, pa kurrë hiç. Shumë thjesht. Nuk ka pas diçka në mes të kësaj. Jo. A keni provu diçka, je mundu me bona i reptur për me vazhdu ajo? Po ka pas tentativë vllaçko, po kur e kena po, kur e kena po veten që nuk jena për çat lloj bashkëpunimit, nuk e kena bo thjesht. Perfekt. Si ka qenë dalja jote e parë që e ke bo në stage? Me sa e di, po në Shqipni, e kena pas në anëtun por, edhe u kon diçka enormous, shumë e madhe vllaçko që u bllokua, po kupton, e kam po njerëz që u koç ato ka pas shumë love. Shumë love. Jo veç ato, po që di në kena këtu, DJ në kena këtu, DJ Lookborn, ma gji. Po normal është, po është normal edhe që është për fol që ke pas dalje të fshehta me artiste të estradës dhe modele që që shkesh. Ja tash, dënë gjoni fajet, a Lookborni. Unë nuk di kur gjo bruda vish për t'kallëzhej që unë me artiste vish bashkëpunime. Ashtë normal ajo, sa që ndrën e vërteta në mes këti mua beti o dënë? Po di qa më thonë. A ke dole ajo? Po kena dole, ndrejka kështu, shumë kena full për bashkëpunime. Qfar mua beti e keni bo? Po për bashkëpunime. Shumë që bezi kejtë e dino, bez. Ja. Sa po është e fështirë për me rujtë i margjën. Edhe këta gazetartë po zbolojnë, eh? Shumë... Dënë ku je, dënë që që do, ku mërë që do. Ka po shko në dënë, e që, eh? Sa po është e fështirë për me rujtë i margjën, dënë? Nuk është edhe shumë e fështirë, vlashko, ja bëdin du të mi pos ato venet, lokacionet e tua të fësheta. Qysh? O, qëmë ma... Gje, që do? O, qëmë ma lokacionet! Apo është e fështira jo? A? Më ka mërmalli. Apo mërmalli na i kom përdojnë na jo na i bukullose. Ka pak, bro. Adhe herën e parë kur të kom pas një intervist këmë pyt për bukulloset. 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 Okej, uroj që kalon mirë me modele dhe qajet. Ju krejt. Amo këtu mas shumë ti unë i kom fajet. Pse, bro? Pajse, edhe unë i kom shumë qef bukulloset. Rap, shumë. Kërejt bukulloset e Donin, mos shka një mërë me Donin. Prej me e koherë, me intervjist, ne shkaj. Ama edhe ti ki qef shumë me i marë me intervjist. Ok. Po flitet për kong të tuat sukseshme, bashkëpunimi me Encën, tri kong të tjera që i kitë publikume që kanë kalu miliona klikime, e të tjera suksese që i ke pasë. Por, është për folja dhe për kongën që ki bo publike në instastory që është quajtur kokaina. Bruda, të kallëzoj diçka. Për hir të respektit e para, për hir të respektit e dashnisë që e kam për juve, kom dërsat me ta dhonë ty, apo dim promocionin e... Amo, i ka bo njerës kur është tarë? Normal, bruda, po unë e kom dërsht, nëse ja dhonë dikujna, apo dim promocionin e të soj kongë, kom e morë meritoni se... E meritam, bro, apo këpëtan, thjesht e meritam. Hej, djem, shoutout për meritonin. Come on, gang! Come on, gang! Edhe brudi, kokaina e menojnë tonë si një thelb. Mm-hmm. Që kom e kong kong ashtot agresive, po... A më ka bo bujtë madhe është, bruda, fjala sët, kokaina. Sët po t'kallëzej, qka është, apo këpëtan, thelbi i kongës është kong, që ja kena kushtu unë, që ja kum kushtu një femnës, apo qa? është ai Don Gjoni sentimental. Qa janë ai kong në nosa. Ja është miron dy gëtë gjavis. Qfar kuptimi? Ti flet gocës
për çu shkeni dal naj takim zyrtar aşka. E nin bro, konga der. Ky zamrën naj bukulose ajo. Po normal o bro, apo kupton, tonve naj kan ty zamrën ka herë. Është vogël kongës diçka shumë pak. Okej. Okay. Vesh shumë pak, mos ma zbulosh shumë kongën. Okej. Okay. Vesh shumë pak. Zamrën ma ke marr, zamrën ma ke marr. Nalë, një kokaina. Hej. Mini, come on. Brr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 
Come on, bro! Pyte! I miss this place, bro! Ki ofert tjetër... Po lej oferta të bro, lej oferta të bro, Tina, të mysën sanët. Okej, bro, djemë. Ki ofert tjetër është... A i din qka? Po iko me marketing e këthejo. O, kry, bro. Marketing. U rikthyme pjesën e dytë, falënderit që qëndroni gjithmonë me mu Meriton Mjekiqi në emisionin më të madh jon shqiptari, se është pak me thonë Balkan Johnny Black, baby. E di që në fillim nuk na keni besu idin, po ideja jon, ambicja jon bashkë me Bejzin, ekipën, Dotin e të tjerë duke i pas publiken me veti, na rapru që na me konë numër një, në Balkan. Shout out to Meritonian Johnny Black! Come on! Brr! Po ashtu në emisionin më të mirën që është Johnny Black, që unë e quaj Johnny Black Baby, se e kena rritë si bebën tonë, Don Johnny është artisti vetëm që deri tani i ka bo 2.8 milion klikime në intervist. Jo në freestyle, që e kena një dorat të bukur. Për ty, shu, look bon, a, vazhdo. Faleminderit shumë. Look bon, që shruen. Faleminderit shumë. Plus është edhe DJ-ja official i Donit. I'm honored, bro, shumë faleminderit. Gjë Johnny Black, hajde gëzuar. Na urojmë që veç kime pas sukses. Edhe me bo lek, se... Wow, shumë faleminderit, bro. Shumë faleminderit, bro. Edhe na i lek me vot. Don, Sony ka pas interesim për ty. Po. A do të pranoj menaxhmenti bashkë me ty në një vendim për me bë një kontratë të tillë? Nëse jo, pse? Nëse, vlaçko, nëse është në rregull kontrata dhe bina, do më thot bashkë me dy menaxherat e me Besin edhe Dotin, dakord, pse jo, nëse nuk është nuk bina dakord, jena shumë mirë çështë që shjena, apo den. Nuk mendon që kishe dasht me vazhdu. Si me ta, bro, si pa ta në mirë, jam çështë që shjam, apo den. A do ketë bashkëpunime internacionale, doni? Po. Me repera Gjerman, sa kam informacione, prap, se informacionit i marë prej Bejzi, nuk ka dzu drejten. Bejzi, jo, meriton, o, që e regullun punën, okej. Po, a keni, bro, a do me bo a jo, jan, a do me vendos me bo, me na i reper Gjermana a jo? Janë kontaktet, bro, janë kontaktet, jena të full, besoj që po. Okej, okay. Me cilat studio je ka punon ma shumë? Jena të punu në studion, do më thonë pos studios Johnny Black, bruda, kena dhe studion muzikore, jena të punu këtu. Për ata, pakten për gjej rastin, për ata që dojnë me ardhë me ingjizu edhe na jena pjesë, e juaja. Po. Kena studion për gjithë tri që dojnë me qenë pjesë e studios Johnny Black, me ingjizu, kemi producent, kemi profesionista cilët din me bo punën e tyne, kontaktoni në faqen e Johnny Blackut, hajtë një studio e madhe, e nxejt, pini Golden Eagle, pini Pepsi, ujt, ftoft, pa logo. Nëse meriton dikush, nëse meriton bruda dikush për producentave, do më thosh shout out studios Johnny Black, producentave tonë, bruda, dhe shout out u Rzoni. Shout out Rzon Music. Big up. Big up për Rzonin, një producent i ri dhe shumë i fortë. Shout out to him. Albumin e kit sa e di duke punun në kohë të karantinës. Po. Albumi është... Sa kongi ka albumi dhe sa i kit të përfundume? Albumi, bruda, i ka 16 kong. Deri shtash do më thot finalizume të përfundume. Edhe deri shtash, bruda, i kena përfundu dikon 45 kong më duket. Apo din që i kena... Qysh do në mjallon emrin?
Nuk e di bruda, nuk u menu. S'ke vendos. Nuk u mendos. Nuk i vendos. Pyetja tjetër don për ty është që a e shef albumin si trend tash, po të flas si një djalë i cili është duke punu fort. A shef ti për veti albumin që e ty e bo si trend? Apo e shef si një letër njoftim ndaj një repere. Çi kjo bruda që e thaj apo kupton, nëse një reper nuk e ka albumin e vet, domethaj nuk ka pasaport. Një artist, domethën po fuli për rrymën e hip-hopit, do të më pas albumin për mua, a din me ditë që është artist apo kupton. Çka kisha dashur me mësu njerëzit prej këngëve tua në album? O bruda, unë në album tamin kam qef me ful për veten tam, po fuli për album të por, inshallah do zoti na jap mundsinë me bëva edhe albume të tjerë. Unë në album të por kam e kallzu kush do ngjuni, apo kupton, ç'a un gjande me bëva do ngjuni. Je taku edhe me Xhikon? A ka diçka në mes të kësaj apo jo? Shout out to Xhiko. Përshëndesim Big Bangun, Red Box Xhikon. Shout out Xhiko Big Bangi. Kena ne bro me to shumë është djalë për to, kjo është djalë chill, jena tu ful. Nanke është shumë djalë i mirë. Mund të më pos diçka me to bro, Jeff, apo kupton se është shumë legenda. Një foto është publikuar edhe me reperin tjetër Getinion që kena Gringon shumë për sefe. Shout out to Gringo, Getinion, shout out Music, shout out Dujanve, janë shumë djalë mirë. Janë shumë djemë të respektu shumë. Ma të se ku taku muzikën. Ako edhe diçka të re, mos i ki pjesë të albumit ose as do me zbulu për gjo. Pa i kupi dije të bro, hajde gëzuar bruda. A? Shere mërë, ej, e po mjeshtër. Po mdo këtë prej si po rrinë me intervistu së fort. Krejt. A jeni gati sonë të me po donin si gjithmonë që e keni po donin. A jeni gati me rikthy historinë dhe me, ej. Ready to rumble! Let's get ready to rumble! Pa! Jo, bro. Bruda, du me thonë diçka. Ja, Samus, u jashtë. Arrestu që to, pejzi. Bruda, du me thonë diçka. Se cili pej neve e kod dikan. Inshallah nuk ja bjezu t'i kërkush me pos dikan. Doshën burg. Leri krej shokve që i kena. Free from my brothers, krej. Leri për ata vera që i kena në burg. Krej. Inshallah nuk ja bjen. Qelin, pa. Qane kom, dobrovene, ku tjeni babo. Dyzine, ket. O, krejt, gjunit dinamitin, atisne, hajde bojna qëftin ashtu. Inshallah. Ku të mëzojnë lopicia, të më thejnë. Respekt edhe për burka gjithë. Meritan deshta më thon diçka, inshallah nuk ja bjo zoti kërkojna mi pos, dikan doshën Tina Mbor gruda, domethën konga, domethën freestyle report që kam shtash është për një shok tonin që e kena Mbor, free for all them boys, inshallah do zoti sa më shpejt liri për këta ata që i kanë njerëzit, për këta ata që i kanë njerëzit Mbor, domethën freestyle report është dedikim. Hey yo done. Yeah. Look. Nësa pyllën e këm kry, halu jëm të menu. Zotin deshti shumë nuk këm la jetin kesh me vazhdu. Halu më kite qoshi porit ndita të nëmbu. Shumë këm rëziku këm hek si qanonën me gzu. Look, prima bre dhe kroki, haveri për tret. Nuk talon dhonën me hek pasha qatë të net. Nuk talon onën me hek pasha qatë krevet. Look, tim keru civlon ajo më dënë si del vet. Neve nga ka rrit nota halu më kite rruga. Kipi Leus, Bullit, edhe një dhe Cubat. E historie, mas një vitja pet vazhdan. Vlomo je kryt nalt, jasht e dik një donxan. Se e din, pasha zotin jem goti kur dojnë. Pas vdekjes në qmimin kur njët nuk e pranojmë. O shok, s'pë ti kërkush as kur nuk këm tëntu. Amo koha jam u leki nuk muj me gabu. Ju kisha rej personalisht, ju kisha shdep ndru. Ti e fal trepture njejt se nuk je gathu. Jim kjo e kopliken, une me ekipen. Dhipat jan ka ligën për pak lek për shiten. Ja. Love, falderet shumë, vuda, falderet shumë. Dashni, shumë falderet, bro. E jo, tani ko është me dhe s'kjë drit. Jo, dhe s'kjë drit atë, bro. DJ Luckboy. Jena. DJ Luckboy. Gjeno me tjek, sonde gjeno me tjek. Kaj. Gjigant. Zonja dhe zotrin. Me ne me ju e për gjith. Come on. E sonde për qef Don Gjoni. Come on. Njani pere pera matë mirë. E që qëndron gjithmon top list. E di që asnjer nuk nalet.
duke punu a don John don brrrr don don come on meet my good beat yeah look Hey! Brr brr brr! Le, le, le! Safe house, space to the case, nigga. Hajde klika hudin e se dën race, nigga. Po starun baruti, po t'i ëm e shkrip, nigga. Le, nuk po kam po mu mirë me disa e pisa. Jem të e ko bikin me që dhipin e një visa. Stop the music! Me mu jo disa, se të qiet lista, nuk delen top lista. Mendim për atë po jem ty një farë bubreci. Mos mu ka për luge se ti qirëp qara veshi. Ta, për ima këta ti shleshi. Veq a dojnë battle një tim vërë të treqi. Me neve kesh nuk bo mu s'il. Shufra o që lek, vina trupin me ta drill. Bidha thonë nës gjithë ka real. Halo jem të deal, orm vipa edhe mil. New Chicago në backside, in the map, west side. Bimin ri, inside, Masenova e ajt. Hajde kur dëni jem goti dhe getek. Nuk ta prishi fyrin lë shkën, ti prishi ketë bubrekt. I'm a pitbull, jem goti me tek në fight. Spi unë koke bori, amo vetën syte ajt. Mën ta vo në bis, një hëtyta e altis. Qore ne kem në gurnis, pasha kejtë rëp të shpis. You already know, gang shit. Smoke! Come and find me, bitch, come, bro! Chu-chu-chu-chu, nah, look at yeah. Don, John, Don, Ni, John, Ni, John, Don, John, Don, John, Don, John, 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 Don, John, Don, John, brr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 
Go. Ti babo, psycho. I'm a cell. Jam paradox, tu prit neshe për ke jësna. Nuk ka pikrim, a.k.a. Big Boss na. Literatur, dipi jut nuk du piktur. Nuk i mun burr, në qof kam versa qin gjevur. Renic, tu ju cool, që të mdoll po që të mburr. Sjam rrit me opera, në nëm rriti me një nul. Në për këtë familja, ty qijet familja. Besa o fjoll, buri shumë fit bull gjithet. Të pesëm, kin, elit me SG. Eksoj herën Johnny Black, vish drynin mja shti. Halo fringo tyta, halo me anti. Okullin, qef seks, qef dhe një got Hennessy. Jam si rëfeja, u kofa i pari. Shut the fuck up, bish gjyse mi kizari. Pjata plama, lipa for kolombiana. Du me ti bo tre kopila gjyse Eddie Ram. Don John, a.k.a. Tony Montana. Pas pas, kete kipa te huna bandana. Firi firi BMG, maso karma fi. Une tre po voti ras, qata lyti gji e jutja. O kam kopën puza, une nuk ta qi. Se ta kan qitrë dhe dosta. Ikum qi ma furta t'pun. Dhe mi fullim pa dursa. Ajo nuk dëm baby face po dën anaconda. Jo vish doli mirë po ti ki mu bo plëm. Edhe eshtu esh më tenk skrym po mbejn gjen ti plëm. Edhe dën gjen me hitika o nuk mun. Ki me pa kumpisën nëse ndryshë për të plëm. Dën gjen, dën gjen, come on. Dën gjen, dën gjen, dën gjen, dën gjen, dën gjen. Hej, hej. Hej, kjo sa shë. Të si e normal. Pite, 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 pull, pull. Pop, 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 smoke. Oh, shit. DJ Shtafe, të si e në amësu mi dhonë culli. Oshë njoni prej njerëzve që gjithë mund ti e ke për cilë gjatë performancës parë. Edhe më ke thonë ku është e sene. Po, culli na ka ikë jashtë, bro. Ja, ja. Qa? Na ka arson të shkë frit. Shkaj të vol, bre. Brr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 
Bruda! A të knerë, bro! Qere, qere, shka përshëndete. Shka përshëndete një. Biljetën, jak... Ajdin, qka është e mira? Që ka bë pare në Finland, tash ne i pagun denimet kër e ka cigare ndonjë.
Ska, ska lidhje. Ej, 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 shaja Luke Barn qat bit. E jep ja culit, hajde. Me myt, me myt, me culit më dhe. Nalu, nalu, nalu. Më kom, më kom. A e një koti qem. O bejzi, o bejzi. O mejzi, prit, prit. Papa, papa, papa. Ako po thot dati me thyna i shishe. E zonja e zotrin. I dashuri i profesoreshës. Shonde për qefit ton. Fjallët janë qumë ta përmi thonë gjatë kohës kur kë ere po vat. Dë anë gjoni. Mëte këtë bit. Premi e meritonit, natën e mirë. Fajnderit së cilë që jeni gjithmonë me neve. Fajnderit ekipës, Irfanit, Shekët, Neutrimit, Vlatem, Bezit, Datit, Rinorit, Mjekicit, Vlatem, Lukbornit, po ashtu edhe Mensurit. Mos të arroj edhe edhe dizajnerin e tem. Krasni që jeni njësë që veç Valdrin Saiti ja kalem. E jo, yeah. Don John, come on, bro. Shihemi javës tjetër, gjeng të dua. Yll Malici edhe ty. Ra! Natën e mirë, prej meje, Penny Pepsi, Golden Eagle. Mëte këtë bit, pa! Pa, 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 pa. Më blok qeshin me li, ndrenic mirë se na vini. Ma holdi komun me nufka, s'kam t'i liko pili. Don John, emri jem kushtën ca ke qa keni. Adresa halon ju Chicago, mirë se na vini. Baby deli grosa, daja fë osi sosa. Të dho me qere ros, pa familia koza nostra. Hopa shi qer laktosa, shok vdekun mi doza. Une bona i pari. Ma basta, basta, pun me rasta, rasta. Drilli jem nuk kot pak, biqa ti plasa, plasa. Jo ti po maf, maf, manxerima. Veçanta, druni jem nuk kot kupi dym barmi. Kasa, kasa, jaj. Stop, make a pause. My drill, Rolls Royce. You know, them boys. We shoot, no joke. Pam pam vi me gju, pam pam si me tru. Pejt në fëndon të zbish, vish me kalash kena gju. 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 Ti më nësh me provu. Po pasha familjen edhe tiki me dështu. Pus janë, nigga! Qa janë njerë bitëm? Qa janë njerë bitëm? Qa janë njerë bitëm? A jeni gotë edhe njerë? Kreja që të bitë! Johnny Black! Johnny Black! Johnny Black! Jam qim dek! Johnny Black! Jam qim dek! Look! Look! Më blok qeshin milli, drenit mirë se na vini. Ma holdi komun me nufka, s'kam ty liko pili. Dungeon, emri jem kushtën ca ke qa keni. Adresa halon ju Chicago, mirë se na vini. Baby deli grosa, daja fë si sosa. Të dho me qere ros, pa familje koza nosa. Hopa shi qer laktoza, shok vdekun mi doza. Une bona i pari. Ma basta, basta, pune rasta, rast. Rili jem nuk kot pak unbi qati plasa, plas. Jo ti po mafia maf, panxerima. Veçanta truni jem nuk o kofi ty barmi. Kasa, kasa, Step, make a pose. My drill, Rolls Royce. You know them boys. We shoot, no joke. Pam pam vi me gju. Pam pam zi me tru. Pejt na fëndon të zbish. Vish me kalash.